Temperaturat e larta pritet të na shoqërojnë edhe gjatë 15 ditësh të parë të muajit gusht. Përgjatë gjithë gjysmës së parë të muajit gusht, vendi ynë do të mbizotërohet nga kthjellimet në zonat malore, do të ketë kalime të herpasershme vranësirash, por nuk do të jenë problematike. Ndërkohë, gjysma e dytë e muajit do të sjellë normalizim të kushteve atmosferike me rënje të temperaturave, që pritet të shkojnë deri në 34 gradë Celsius. Në 15 ditëshin e parë të muajit gusht pritet të kemi temperatura të larta. Temperaturat e larta do të shoqërohen me bizotërim e kthjellimeve, kryesisht në zonat e ulta bregtetare, ndërsa në zonat malore do të ketë kalime të her pas hersh me vranësirash, por nuk do të jenë problematike. Pritet që në 15 ditëshin e dytë të kemi një normalizim për sa i përket vlerave termike, duke u afruar kështu afër temperaturave tipike për sa i përket muajit gusht. Pritet që temperatura maksimale në 15 ditëshin e dytë të zbresë në vlera 34 gradë Celsius. Pjesa e dytë e gushtit pritet të jetë një gusht më normal, përsa i përket vlerave termike. Deputetja Partisë Demokratike Ina Zhupa në një deklaratë për media këtë të mërkur, reagoj lidhur me sekuestrimin e iniciatorit të Tiranës nga SPAK. Gjatë fjales e saj, Zhupa i bëri thirrje SPAK-ut të gjej kokën e grupit të strukturuar kriminal. Dy individ që më së shumti janë aksioner dytësor të sipërmarjes Rama Veliaj. Shpërdorimi i detyrës ju takon Edi Ramës, Erion Velis dhe antarëve të tjerë të organizatës kriminale që ngritën si sipërmarje tyre djegësat dhe realizuan kështu vjedhjen e shekullit. Deputetja PD-s hodhi akuzat të forta drejtuar qeverisë Ramës dhe Velijajt, pasi si pas ai kanë vepruar të koordinuar si një organizatë strukturuar kriminale. Çdo përpjekje për t'i copëzuar synon mbrojtjen e tyre nga kjo akuzë e tmerrshme dhe reale, dhe nuk ndihmon as pak në nxjerrjen para drejtësisë të atyre që kanë vjedhur qindra milion euro nga taksat e qytetarëve shqiptarë. Qytetarë nga Greqia dhe Italia kanë rënë prej mashtrimeve përmes një call centeri në Tiranë, të cilët mashtroheshin që të investonin para në bursa. 6 persona kanë rënë në pranga me syre përgjegjësi dhe shefja e personelit, ndërsa shpallën në kërkim administratori i call centerit në selit të Tiranës. Operatorët i kontaktonin në telefon dhe i bindin grekët dhe italianët që të investonin para duke ju premtuar se do të fitoni shumë të mëdha parash, të cilat më pas nuk i merrnin më. Në kuadër të operacionit Selita Center janë sekuestruar 101 kompjuter, 2 laptop, 10 celular që u gjendën në ambientet e call centerit. Të arrestuar janë Ermion Marka, 35 vjeç, përgjegjës i firmës banues në Tiranë, Patricia Radovan, 29 vjeç, shefe personelit të firmës, Donald Toma, Areteo Buci, Emanuele Jaho, Fjodor Ziu. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë për vepra penale, mashtrim kompjuteri, punësimi i palishëm, fshehja e të ardhurave, mospagimi i taksave dhe dëtimeve dhe pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka reaguar pas lajmit të bërë publik në lidhje me falimentimin e ujësjellësit të Durrësit. Në një mesazh në rrjetin social Facebook, Meta thekson se kjo është dëshmia e qeverisë korruptive të Edi Ramës. Falimentimi i ujësjellësit të Durrësit pas fitores së 14 majit është dëshmia e gjallë e qeverisës korruptive dhe ndërmarrëve elektorale të rilindjes si në nivel qendror edhe në nivel lokal. Tashmë nuk kemi vetëm bashkitë të falimentuara, por edhe ndërmarrje publike të falimentuara. Me së tjera Meta i bëri thirrje SPAK që të hetojë menjëherë këtë mega skandal. Shqiptarët po grabiten për rrugë të Florinta që nuk po i shkelin, për mbeturina dhe incinerator fantazm që nuk ekzistojnë. Për ujin e pishëm që paguajnë disa fish më shumë, por që nuk pihet. SPAK duhet urgjentisht të vendosë para ligjit të gjithë përgjegjësit e këtij skandali dhe dështimi spektakolar me pronën publike, ndërsa Këshilli i Ri i Bashkisë Durrës duhet të bëjë transparencë dhe të kërkojë urgjentisht llogari. SPAK ka përfunduar hetimet në lidhje me dosjen e Nureddin Dumanit. Dumani u arrestua në kuadër të operacionit Plumbiart, ku edhe pak kohë më parë u goditën disa grupe kriminale. Në këtë operacion u lëshuan mbi 32 urdhër arrestie. Të pritet që 20 personave të arrestuar do komunikohet akuza ku do merren të pandehur. Më pas dosja i delegohet gjykatës së posaçme, e cila në seancë paraprake vendos nëse do të kalojë për gjykim në fillim të muajit shtator. 12 persona janë shpallur në kërkim dhe akoma nuk është bërë mundur arrestimi i tyre. Ndaj Dumanit të rëndojnë 17 akuza dhe Hoxhës 8 akuza pasi ka treguar çdo vrasje të cilën është përfshirë. Përplasje të mes bandave kriminale, ndarjen me Talo Qelën, vrasjen makabre të Fatmira Dedës, si u vraj biri i tij, si u nxorrën në prit vëllezërit Viktor Haxhia dhe Besmir Haxhia.